Albanologu i njohur kanadez, por me shpirt shqiptar Robert Elsie, ndroi jetë në moshën 67 vjeçare në Gjermani. Shkrimtarja dhe botuesja Flutra Açka, në rrjetet sociale, ka publikuar amanetin e tij që dëshironte të prehej në Shqipëri. Dhe për këtë ajo i ka dërguar letër të hapur kryeministrit Edi Rama dhe ministres së kulturës Mirela Kumbaro për përmbushjen e amanetit të mikut të shqiptarëve. Ndërkohë ministra Mirela Kumbaro e cilësoj si humbje të madhe dhe largim të parakoshëm, por ajo tha se amaneti do të konsultohet me familjarët e ti. Unë kam humbur një mik shumë të shtrengt, të cilin e njoj që në fillim viteve 90. E kam njohur në punë dhe ndërkohë humbja më e madhe dhe shumë e rëndë është për kulturën shqiptare. Është nga të fundit albanolog që këtë punë e bënte jo si detyrë, po me pasion. Amanetet përgjithsisht duhem vërtet verifikuar dhe me familjen, dhe ne, unë që sot kam nisur kontaktet me të afërmit e ti për të parë cili është amaneti ti. Ama një amanet që ne e dim, është amaneti shkencor, amaneti gjusor, amaneti letrar, amaneti i artistit përkthyes, cilin unë e para, personalisht, dhe gjithë institucionet e kulturës dhe jo vetën kulturës dhe të arsimit në Shqipëri, do duhet të rikthehemi e para për të mësuar modelin, se çdo më thënë bësh punë akademike, dhe pastaj ta promovojmë dhe ta ruajmë tek brezat e tjerë. Robert Elsie, krahas kontributit të tij të çmuar si albanolog, studiuese përkthyes, një vend të veçantë, zë dhe dhurimi i veprave të tij për pasurimin e arkivit të Bibliotekës Kombëtare. Në shenjë homazhi, biblioteka ka çelur një ekspozitë me 150 vepra të vëra dhuruar prej tij, ku bien në sy dhe artikuj shkencor, kryesisht në fushën e albanologjisë, antropologjisë, përkthimeve nga thesaret e folklorit shqiptar, por edhe përkthime të autorëve e letrave shqipe, ku spikat kontributi rëndësishëm përmes përkthimit të veprës epike të Gjergj Fishtës, Lahuta e Malcisë. Botimet e veprës së tij studimore, kushtuar Shqipërisë, dashurisë së tij të madhe, zën fill me botimin në vitin 1986 të fjalorit të literaturës shqipe, për të vijuar gjatë punës së tij 35 vjeçare me vepra të shumta e të vëra në të mirë të shqiptarëve. Robert Elsie ishte një nga studiuesit e palodhur, i specializuar në letërsinë dhe folklorin shqiptar, një albanolog i shquar, kontributi i cilit është mjaft i vyer edhe në pasurinë e madhe të fototekës shqiptare me foto nga Shqipëria që nga vitet 20-30.